Me rastin e deklaratës e ambasadorit të Shtetet të Bashkuara të Amerikës se Kosova është shtet sovran, për të thënë dje në pyetjen e gazetarit në qeverinë e Serbisë, presidenti Aleksandar Vučić tha se çfarë do qoftë Kosova dhe qeveria e saj për Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ambasadorin Scott, për ne ajo është ashtu quajturi qeveri dhe i ashtu quajturi shtet. Vučić i pyeti se pse ata po negocojnë me Serbinë dhe i kërkojnë Serbisë që të ofrojë strehim për shtetin kinse sovran në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Presidenti i Serbisë vuri në dukje se do të ishte mirë nëse Scott tregon pak më shumë respekt për vendin prisë dhe shtoi se përfaqësuesi i qeverisë që mori pjesë në këtë ngjarje, në të cilën Scott bëri deklaratën, duhej të reagojë. Vučić theksoi gjithashtu se nuk është për diplomatin që të korrigjojë shtypin, por të përgjigjet pyetjeve të tyre. Duke hapur samitin e ministrave të transportit të Kinës dhe 16 vendeve të Europës qendrore dhe lindore, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha se vendet e Europës juglindore dhe qendrore duhet të lidhen më mirë njëra me tjetrën. Vučić theksoi se ne nuk jemi të lidhur në infrastrukturë, megjithëse ne jemi partnerët kryesor tregtar me Bosnjën dhe Hercegovinën, dhe Serbia nuk kanë asnjë autostradë që i lidh ato. Asnjë hekoru dhe ngjajshëm është edhe me Malin e Zi, Rumunin, kurse diçka më mirë me Bullgarinë dhe Maqedoninë. Sipas Vučićit, këto janë gjërat që ne kemi nevojë për t'i korrigjuar. Presidenti i Serbisë theksoi se esenca është në lidhje të këmbej mallrat dhe shërbimet, është zvoglimi i harxhimeve operacionale më të mira dhe prandaj jemi gati të dëgjojmë këshillat e miqve tanë kinez dhe të japim kontributin të plot në projektin Një Rrip, Një Rrugë. Serbia fal miqësisë së fortë midis presidentit Aleksandar Vučić dhe presidentit të Kinës Xi Jinping, ka më shumë projekte brenda mekanizmit të bashkëpunimit midis Kinës dhe 16 vendeve të Europës qendrore dhe lindore, tha ministri i energjisë dhe e koordinatorja kombëtare për bashkëpunim Aleksandar Antić. Në hapjen e samitit të ministrave të transportit, Antić tha se ky format i bashkëpunimit është shumë i rëndësishëm për Serbinë. Ai vuri në dukje se për 7 vjet tashmë ky format është bërë gjithnjë më i fuqishëm dhe ka gjithnjë më shumë mënyra në të cilat vendet e rajonit po bashkëpunojnë me Kinën. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić falenderoi patriarkun Irinej në deklaratën se ai si Luan po lufton për Kosovën dhe Metohinë, dhe tha se këto fjalë janë të mira, por gjithashtu të detyrueshme. Vučić tha se nuk mund të dinte nëse lufta e tij për Krajinën Jugore do të ishte gjithnjë në marrëveshje me disa njerëz që pan ëndra që ishin të pamundura, dhe theksoi se do të luftoj para së gjithash për interesat e të ardhmes së popullit tonë në Kosovë dhe Metohi. Në intervistën e tij për Novosti, patriarku tha se ende mendon se presidenti Vučić po lufton si Luan për Kosovën dhe Metohin në kushtet e papara dhe kushtet e paqarta, por gjithashtu se qëndrimi shekullor i kishës së popullit të tij, gjithashtu i shtetit të tij, i përjeton si ndihmë dhe jo si komplikim i situatës tashmë të vështirë. Kreu i kishës ortodokse serbe theksoi se problemi i Serbisë nuk janë fshinjet shekullor arbanaset, por Europa e zhvilluar, sepse nuk mirret me krizën dhe tejkalimin e konflikteve, por me interesat e veta permanente. Ministri i jashtëm i Kosovës Behçet Pacolli thotë se në nëntor do të mbahet në Francë një takim trepalësh e presidenteve të Francës dhe Serbisë, Emmanuel Macron dhe Aleksandar Vučić, dhe presidentit e Kosovës Hashim Thaçit. Pacolli në televizionin e Klan Kosovës ka deklaruar se tema këtij takimi do të jetë një korrigjim i Kofirit, i cili sipas tij Thaçi tashmë ka biseduar me Macronin gjatë samitit të fundit të Frankofonisë të mbajtur në Armeni. Ai vuri në dukje se ai e sheh idenë Thaçit për korrigjimin e Kofirit, duke marrë gjithnjë më shumë mbështetje çdo ditë. Pacolli kupton korrigjimin e Kofirit si një demarkacion se Kofiri korrigjohet për 1 metër ose 10 kilometra dhe konsideron se një numër i madh i banorëve të Kosovës e kuptojnë këtë si diçka normale. Pavarësisht kundërshtimit nga opozita, Hashim Thaçi përsëri foli publikisht për idenë e korrigjimit të Kufirit midis Kosovës dhe Serbisë. Ai tha për televizionin T7 se opozicioni i tij për Kufirin është kushtetues ligjor dhe i parrëzuar. I pyetur nëse ai do të ishte i gatshëm të heqë dorë nga ideja e tij për Kufirin në emër të konsensusit kombëtar, Thaçi u përgjigj se do të mendonte për këtë kur të dëgjonte ide më të mira dhe se ai deri më tani nuk ka dëgjuar.
Tha që i tha se qëllimi i tij është të ketë një dialog me Serbinë, ta bëjë Kosovën të bashkuar dhe mbështetje në fuqishë korrigjimit e kufirit, sepse nuk ka njohje reciproke pa përcaktimin e kufirit. Në Serbi, kryesisht me diell dhe ingrot, me shumicën e vendeve temperatura në mëngjesën është prej 4 deri në 8 shkall, kurse më larta a ditës deri në 25 shkall, njoftoi Instituti Hidrometeorologjik i Republikës.